Po, normalisht edhe një numër të konsiderueshëm të elektoratit që deri tash është konsideruar i pavarur ose i paanshëm ose i papërcaktuar, me thënë me drejt, në duart e të cilve besoj se do të jetë i gjithë procesi zgjedhur në kuptimin e rezultatit. Ka shtetet të caktuara që brenda tani më do të thëja gjysëmore do të mbyllin qendrat e votimit, siç është North Carolina, Arizona e të tjera, që janë realisht shtete kogja kuptim plot në kuptimin e përcaktimit të fituesit. Po, Arizona, për shembull, është një shtet po ashtu i rëndësishëm kuptimin e shumicës që demokratët ose republikanët do ta kenë në Senatin e Shteteve të Bashkuara. Lufta nuk është vetëm për zyrën ovale të Shtëpisë së Bardhë, lufta elektorale është edhe për të fituar shumicën në dhomën e përfaçësuesve dhe në Senatin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nga se këto dy dhoma të përfaçësimit të qytetarëve amerikanë do të jenë ai bazamenti mbi të cilat mund të ndërtohen dhe të qohën para politikat publike nga cili do që merë detyre në udheqës me shtëpinë e bardhë. Po, dhe krejt në shkurt për shkak të kohës dhe dinamikës normalisht zoti Vislimi kërkojmë edhe mirëkuptim. Shkurtimisht pra e përmendet pak a shumë rëndësinë vjetike të bashkëpunimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Kosovën. Normalisht edhe gjatë viteve të fundit veç mas pas viteve 90 të tutje nuk është që kanë dalluar shumë themi administratat në raport me Kosovën. A pritet këtë themi dallim ndryshim në rast se ndryshohet administrata ose mbetet kjo që është pavarësisht nëse ndryshon emri i presidentit. Atëherë do t'ju përgjigjem edhe në shkurt. Kosova ka pas historikisht përkrahje të dyja taboreve politike në Shtetet e Bashkuara, demokratë dhe republikanë. A do të ketë ndryshim në qasje? Absolutisht se do të ketë, sepse ne jemi dëshmitar të qasjes që ka pas një administratë e udhëheqme nga zoti Trump dhe të qasjes së një presidenti si zoti Biden. Mirë po, ajo që neve na duhet në fund të ditës është anash rezultatit zgjedhor sonte në Shtetet e Bashkuara, fokusi ynë duhet të jetë Kongresi i Shteteve të Bashkuara. Aty historikisht ka buruar fuqia e jonë karshi quarjes tutje të interesave tona shtetnore dhe kombëtare, dhe aty ne duhet ta vazhdojmë fokusin e punës sonë ashtu siç kemi arritë me sukses që nga viti 1984 dhe 85 me rezolutat e para në Kongresin Amerikan të propozuar nga zoti Diogardi që ma ne kanë arrit kënë fuqishëm bështetin edhe demokratëve dhe republikanëve. Ne e dim rrugën, ajo rrugë nga ka sjell deri te liria dhe pavarësia e Kosovës dhe atë rrugë duhet ta vazhdojmë. Absolutisht. Faleminderit shumë zoti Bislimi për kohën dhe për gatishmërinë për të realizuar të lidhje të drejtë për drejtë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Suksese sonte juve. Faleminderit shumë. Kemi qenë pra drejt për drejt me Fatën Bislimin, do të kalojmë sërish linjen në katin e dytë tek kushrimi për të vazhduar normalisht janë